Zyrtarët të inteligjencës amerikane kanë paralajmëruar të martën se aktorë të huaj prej Rusisë, Kinës dhe Iranit synojnë për hapjen e narrativës për t'i përçarë amerikanët para zgjedhjeve presidenciale të 5 nëntorit në Shtetet e Bashkuara. Zyrtarët u kanë thënë gazetarëve se individë prej këtyre vendeve kanë marrë mësime nga proceset e kaluara zgjedhore në Shtetet e Bashkuara dhe janë të përgatitura për të nxitur trazira. Sipas tyre, këta individ mund të konsiderojnë mundësinë e kërcënimeve fizike dhe dhunës dhe ka mundësi që të kryejnë operacione dizinformimi për të krijuar pasiguri e për të minuar procesin zgjedhor. Disa aktorë të huaj kanë kapacitete për të nxitur protesta e për të kryer aksione të dhunshme në periudhën pas zgjedhjeve. Irani dhe Rusia kanë gatishmëri që të shqyrtojnë këto taktika që të mund të kontribuojnë në dhunë, ka thënë një antar i zyrës së drejtorit për inteligjencë kombëtare në kushte anonimiteti. Sipas zyrtarëve amerikan, ndonse Rusia, Kina dhe Irani përbëjnë kërcënimin kryesor për aktivitet të tilla, nuk kanë parë ndonjë sinjal bashkëpunimi mes tyre. Ata kanë përmendur se pavarësisht përpjekjeve të tilla, sistemi amerikan i votimit është i sigurt dhe se askush nuk mund të ndryshojë rezultatin. Të treja shtetet kanë hedhur poshtë pretendimet se po synojnë të ndikojnë në zgjedhjet amerikane. Zyrtarët amerikan kanë përmendur se individ prej këtyre tre shteteve po përdorin inteligjencën artificiale për të gjeneruar përmbajtje në rrjetet sociale. Agjencitë amerikane të inteligjencës kanë thënë se disa muaj se Rusia do të preferonte që ish presidenti amerikan Donald Trump, kandidati republikanëve, t'i fitonte zgjedhjet. Zyrtarët e inteligjencës kanë thënë se presin përforcim të protestave nga ana e Rusisë nëse kandidatja demokrate Kamala Harris do t'i fitojë ato. Aktualisht gara mes dy kandidatëve është shumë e ngushtë dhe ato po bëjnë fushat të vazhdueshme për t'i bindur votuesit që të rreshtohen në kampet e tyre.